Tani me programin Angazhimi I Diasporës Shqiptare në zhvillimin social dhe ekonomik të Shqipërisë, vjen një tjetër mundësi për të ndërtuar mekanizma të qëndrueshëm për të mbështetur angazhimin e diasporës në zhvillimin social dhe ekonomik të Shqipërisë. Ky program do të synojë mbështetjen e zhvillimit të vendit përmes forcimit të kapaciteteve të institucioneve qeveritare për të zbatuar aktivitete për angazhim të diasporës. Transferimit të dijeve dhe të aftësive të diasporës, mbështetjen për hapjen e bizneseve të reja dhe nxitjen e investimeve.